Persona që ndodheshi në bordin e zhytës i Titan kaluan momentet e tyre të fundit duke dëgjuar muzikë në errësirë. Kjo ishte ajo që zbuloi një raport i bërë së fundmi. Detajet e reja kanë dalë në lidhje me ekspeditën fatale të 18 qershorit, me New York Times që raporton se si zhytësit u përgatitën për udhëtimin e pritur 12 orësh. Babai dhe djali, Shahzada dhe Suleiman Daud, miliarderi britanik Hamish Harding, nën piloti francez Paul Henry Nargolet dhe Stockholm Rush, shefi ekzekutiv i kompanisë Ocean Gate, që zotëronte zhytësin, u vran kur ania pësoi një shpërthim katastrofik. Së fundmi është publikuar fotografia e fundit e njohur e Shahzadës dhe 19 vjeçarit Suleiman. Ata janë fotografuar përpara se të zhyteshin të veshur me një xhaketë portokalli të papërshkueshme nga uji dhe një elek shpëtimi. Të afërmit e viktimave deklaruan se atyre i u dhanë gjithashtu kostume Ocean Gate, pantallona të papërshkueshme nga uji, çizme me majçeliku dhe helmeta. Në ditët para vdekjes së tyre, zhytësit morën pjesë në takime sigurie dhe prezantime në bordin e anijes që do t'i dërgonte pranë vendit ku do të zhyteshin. Pesë personave të vrarë u tha të hanin pak ushqim një ditë para zhytjes dhe të mos pinin kafe atë mëngjes. Gjithashtu i është kërkuar të shkarkonin këngët e preferuara në telefonin e tyre. Disa hetime për shpërthimin janë duke u zhvilluar, pasi copa mbetjesh u gjetën rreth 487 metra larg Titanikut, 5 ditë pasi ania humbi kontaktin.